Ato që pas fotove seksi të Tresit, është Klevi aty. Po, okay? është ai që i bën. Që bën foto, jo mbas Tresit, se jo, domethënë kështu mbas fotove. Okej, okay, Tresi kush është? Okej, okay, pyeti ekskluzive për më lirë të flas. Tresi kush është mbas teje? Klevi. Okej, okay, është ai që më bën foto, do gjithmonë me mua. Okej, okej, shumë mirë, faleminderit. Domethënë, është nuk pëlqen, nuk pëlqen. Ti je shumë i bukur. Rrafsh, nuk po ta. Është fotograf, është shok, është vllazh, gjithë ata janë shumë e faqe kanë Klevi. I pas ke gjithë bash? E ke fis? E ke shok? Do flasim pa për. Jo, është një sekret, me që jemi të më lërë të flasë dhe duhet të flasim dhe të nxjerrim krejt asaj. Okej, po atjet, po atjet. Klevi na kanë pasaportizuar së fundmi në Elbasan. Po, okay, e mora. Pa. Ishte shumë e vështirë. Ishte shumë e vështirë. Do t'japësh edhe një pronë andej? Ishte shumë e vështirë, po. Do t'japësh edhe pronë andej, ndonjë pronë? A ke qenë? Tani, avash ka fut kohën ti herë, tani me pa me okay, me. Okej, gjendja civile kanë në Elbasan tani. Pa. Shumë mirë. Okej. Okay. Un fa nga kruja në këtë moment. Pa, kruja tani left the chat. Okej. Okay. Shumë mirë. Bravo Tresi. Jo më kot ju kemi ftuar bashkë në emision, sepse ju shpenzoni shumë kohë me njëri tjetrin, apo jo? Na flisni pak për të marrëdhënien tuaj, si jeni një orë bashkë? Me të thënë drejtën, e kam pas parë Klevin, okay, me shoqëritë përbashkët, e kam pas parë shpesh dhe punën e ti. Okay. Dhe Klevin, do me thënë, ka qenë 17 vjeç në fillimet e ti, kur unë jam njërë fillimisht me to. Po tamam që kemi pas kontakt me njëri tjetrin, kemi shoduar në Kavosha, kjo ka qenë në një photoshooting dhe ka qenë me 2-3 modele duke... Në një parukeri. Po, në një parukeri. Një parukeri? Parukeri, ishte ashtu, se fotografi. Ti ishe duke bërë fillim ka çurrela, un duke bërë të. Jo, isha. Ja, direkt. Ja. Gënjeshtar. Gënjeshtar. Flokët ka çorrela i kam bërë para një viti, ja, kur e kam njështë të kam shenë me një flokë normal, ishte drejta, e kështë si ti, shumë mirë. A ke ishë si unë? Po. Jo, të lutem. Dhe kur e pash për herë të parë... Më të thojë të vërtetën. Të betohem. Okej, kur e pe për herë të parë... Dhe kur e pash një herë të parë, më la një energji shumë të mirë si njëri, sepse ishte shumë i vogël, shumë djallë, do më thonë, i pa djallëzuar, shumë i mirë, shumë pozitiv. Vazhdon të jetë. Përveç se super fotograf është vërtet një djalë i pa djallëzuar, që është shumë i përkushtuar ndaj punës së tij dhe unë e them me plot gojë që është një super talent dhe është një super artist, jo thjesht fotograf. Treci mos haro. Kelvi sa që Kelvi. Ja, po çfarë është interesant. Ja, po çfarë është kjo mbet apo se të dalja parë. Mos haro, okay, mos haro. Mos haro, tani ti vazhdon. Klevi tha që ka qenë si puna ime. Flokët, ma flokët. Ha? Flokët, jo se ti si puna e ote me flokët. Është lark shok. Oke. Flokët. Oke. Do doja të ndale sa pak tek marrëdhënia juaj tani. Ju jetoni bashkë, apo jo? Jetoni bashkë? Është e lodhshme, Tresi? Është pak e lodhshme, sepse... Jo, do e përgjigjë. Tresi, the. Po, pyesja Klevin për... Është e losme apo jo? Jam gjithë sytë dhe qitë veshë, më falë për më falë. Okay. Edhe njëherë të lutëm pyetja. Ashtë e losme Tresi? Po të shofë. Në jetes, apo në photoshooting? Jo, në jetes. Se në të dyja është. Ej! Ka ato. Ej, kujtës me fjallës. E ke soqe. Mos haro që e ke soqe. Në të dyja. Ej! Edhe njëherë pyetjen? Ashtë e losme Tresi, unë do doja të dija dhe në jetes dhe në photoshooting. Është pak them drejtën, pse do thoni ju? Okej, pse? Kjo është një përgjigje. Sepse e vazhdim nga ana punës njerëz, sepse kjo gjëja është diçka që mua më intereson më shumë se jetesa, se jetesa është kështu zir plerat Klevi. Kupton? Un harroj të zir plerat. Kupton? Dhe kjo është i ka probleme të shuqeset e zeza. Shuqa, po, i kam shumë problem, por duke menduar që dhe Balenciaga ka nxjerr kështu shuqeset zeza plera, i nxjerr me qeve dhe kështu duke ecur, si u jam në një pasare. Okej, ti je nga ata shok që kur Tresi, do më thëmë, shoqa jo të ngusht, të thot, nxjerri plerat për jashta, mund i nxjerrësh dhe plerat e jetës saj, në sensi që ma nxjerr të plerë jashtë. Ja. Ha? Ja. Ha? Ja. Je nga ata shok? Ja. You are a kind of friend, jo, si nxjerr vetë. Nxjerr vetë. Okej, po në photoshooting? Në photoshooting është pak e bezishme ajo pjesa e mëngjesit, sidomos kur kemi ndonjë set fotografik në mëngjes, domethënë duhet ta zgjosh, ti flasësh 100 herë, shpejt të zgjohë, ose më zgjoh. Po zgjoh, lutem, po zgjoh, nuk zgjohet, domethënë por si përfundim do zgjohet, se nuk kanë ka shkon. Se un kam. Tregon sekretin. Tregon sekretin.
Alo, mëngjesi tek shtëpia zgjohet rreth se kaq. Ja çon mëngjesin tek shtëpia patjetër që po, zoti okay. Sa sa mirë se të mban. Okej, okay, jo, prit. Prit se ndoshta ajo do të zgjohet si princesë, prit. Ku ishte masazhi, se m'bën dhe masazh. Ja, ja doli një gjë. Tani doli një gjë. Ja. Nëse ne do themi zemër. Ha? Masazhin ja, masazhin e kemi gjatë. Më thon, kur e ke? Dark, një kështu. Në çfarë pjesë apo në gjitha pjesët? Çfarë? Çfarë? Më thon, e ke parë. Ç'ke masazh shumë. Ç'ke masazh? Aha. Me lëvizje duarsh paralele. Se di unë nga fshati, nuk ka për shqyrë ashtu një, nuk e di. Hynë të teknika tajlandese. Ah, po. Po të lëvizje. Kur bëhet masazhi, është dhe një fjalë që thuhet. Shpirtin nesër kemi set, lutem zgjohu herët. Nuk e bëj masazhin, do të thonë nëse nuk ka këtë sens. Nëse s'ka përfitimin e fjalës, se normalisht më ngjesh interesin. Okej. Hey, si jeni? Për të ndjekur më shumë video nga Më Le të Flas, klikoni tek ky linku këtu. Besoj se duhet të jetë diku këtu. Ju e shihni, besoj. Dhe mos harroni të bëni subscribe kanalin e Top Channel, okay? Love you.